Londra? Po, unë jam e ftume nga Oxford Fashion Studio, gjatë London Fashion Week, jam e para kosovare që po kam e prezentu Kosovën atje, edhe jam bajke emocionume, unë të veçnisna, edhe të shtunën e kam sfilatën atje, ku do t'i prezentoj këto kreacionet cilat i patë në foto. Shu që nuk e di që ka me pritë dhe që ka me ndodhë atje, realisht jemi, është një natë me dizajnera 3, kemi me qenë 56 dizajnera nga të gjithë bota, kështu që nuk e di shumë punën e atyre tjerve, po besoj që ka me shku gjithë shka në nivel, sepse sa ku mujtë me komuniku me ta, organizimi është perfekt, do me thonë gjithë shka ka qenë ka shku, nështë tam asë se këmë prita, ashtu jenë shumë të profesionalizumë, dhe indetajt, unë prej tash e din backstage, krejt kush ka me najt, përsham këmë e marrë dhe asistentën time me vete, edhe përsham unë backstage nuk lejot asë kush tjetër për pësmeje dhe asaj, kanë ashtu bagi ligje që jam, po jam shumë entuziasmu me me pa që shka me shku. Unë të rej shumë suksese. Falim diri shumë. E din shikuës naturisht pak me herët në kuadrët e misionit të solëm, 4 rëfime për 4 koleksionet ndryshme që janë prezentuar në kuadrë të javës së modës në New York, dhe pa tjetër për ne fokus të veçantë kanë javët e modës në krye qytetet e modës edhe në Evropë. Jam shumë i sigur se një nga ato rëfime që vinë nga kolegët të ndërkomtarë, do tjetë edhe për ju. Kjo do tjetë një të nëci shumë e veçanë. Shpresojnë, falemderit shumë. Turoj suksese, falemderit shumë që erdhe. Shumë falemderit. Suksese edhe me të